Opozita në këshillin e legjislacionit ka akuzuar majorancën socialiste se qëllimisht po zvarrit vendimin për të dërguar në gjykatën kushtetuese diskutimin për fatin e mandatit të deputetes, njërësh ministre e jashtme Olta Gjaxhka. Ky qëndrim u bë publik pasi në këshill ishte thirrur për të marrë opinionin e ekspertit konstitucionalist Krenar Leloçi për çështjen. Dhe do duhet dilni në sytë e opinionit publik si e vetmja majorancë në botë që pengon zbatimet e vendimeve të gjykatës kushtetuese për të marrë në mbrojtje një ministër dhe një deputet që i ka lejuar vetes të ketë statusin e investitorit strategjik. Ekspertiza e dhënë profesionale në buon sens madje. Me dashamirësi më të madhe mund të keq përdoret politikisht. E ky është një rrezik. Është një rrezik iminent i cili të mund të përdoret në të ardhmen. Por deputetja socialiste Klodiana Bushka theksoi se majoranca ka gjithë vullnetin për zbatimin e vendimeve të gjykatës kushtetuese. Është vullneti ynë maksimal për të zbatuar vendimet e gjykatës kushtetuese. Së dyti, nuk ka askush se është ofenduese të thuash që do keq përdoret eksperti. Mendoj që të gjithë respektojmë shumë ekspertin, respektojmë shumë procedurën parlamentare. Eksperti konstitucionalist Krenar Leloçi, i cili tha se ishte njoftuar nga Kuvendi i Shqipërisë vetëm pak ditë më parë se do thirrej si ekspert, kërkoi të paktën 3 javë kohë për të përgatitur mbi pyetjet që më herët ju bën nga ligjvënësit.